miq të pasmëngjesit, hapas hapi kemi arritur deri tek rubrika më kulminante gjatë gjithë emisionit, rubrika më dashur për ju. Shpresoj që sadopak gjatë këtij pushimi që kemi bërë ju kanë munguar protagonistët dhe bishafirët në këtë kohë të paradites, që jeni shkuar të televizionit Koha e konkretisht emisionit të pasmëngjesit. Sot diskutojmë gjithashtu për një temë shumë të bukur. Do të flasim për poezinë, do të flasim për aktivitetet kulturore të ndryshme, do të flasim për çmimet që pikërisht protagonistja e emisionit të sotëm i ka marr apo i ka rëmbyer, do thoja, do të flasim konkretisht për jetën dhe biografinë e saj. Është një poete e re, është një moderatore, jeni mësuar ta shihni shpesh si pjesë e ekraneve, kështu që është privilegj dhe kënaqësi të kemi sot në emision pra poeten e re, njëkohësisht moderatoren dhe mikën time shumë të dashur, Arlinda Baftiu. Linda, mirëserdhe. Përshëndetje, mirë se ju gjeta, është kënaqësi dhe privilegj im, Ariana, që t'jem në emisionin tënd dhe me që jam për herë të parë me shikuesit edhe tos, do doja t'i përshëndes për zemërsisht. Faleminderit shumë, është kënaqësi që të kemi këtu, në fakt të na zbukuron studion me çmimet që ke marrë dhe me sukseset e tua. Fillimisht, Linda, për para se të flasim për veprim darin tënde, për ata që ndoshta do thoja më pak të njohin, me gjithë se kur je pjesë e ekranit, nuk besoj që ka dikush që nuk të njeh, por kush në fakt është Arlinda, ku lind, rrit dhe shkollua jo? Në fakt, kur po më bëm prezentimin, po më duke që po më egzageron pak, se nuk është se ndoshta kam arritur edhe aq shumë njëtë sa për të folur për biografinë time, por aq sa është modeste, do t'i përmendja disa pika. Unë jam 21 vjeçare, jam e lindur më 28 vitit 1994 në Shkup. Si pas dëshmitarve okular të asaj ngjarje, thuhet se kam dashur jetën qysh para se të vinjet, përshkak se kam ardhur pak me ngutin jetë, pak me erët se që është dashur. Dhe më cilësojnë qysh atërë si një fëmi i rëmbyeshëm dhe kokë fort. Shkollën e kam filluar në moshën 5 vjeqare, me insistimin e të merë shumë nga ana ime, dhe ende nuk mbaj mend të kem qa më tepër për diçka se sa për të hy në shkollë në atë moshë aqë njom, edhe pse ishte pa mundur moshën 5 vjeqare, por pas gjitha ti insistimi u detyruan psikologët ma bëjnë testin, dhe këshu nga mosha 5 vjeqare filloj edhe arsimi mi im, shkollën fillore kam kry në shkollën Ishjane Sandanski, tani Asharbe i Shkupi, më pas shkollën e mesme në shkollën ekonomike juridike Arsenjov Kov në Shkup, më saksish kam qenë në drejtimin juridik, ku jam zgjedhur edhe në zënëse më e mire gjeneratës 2008-2012, dhe më pas studimet i vazhdova në fakultetin juridik të Universitetit Shën Kirilli dhe Metodin Shkup. Gjëra tjera që ndoshta më personifikojnë, janë poezia, janë dashuria madhe për artin, është moderimi që vetëse e përmende, dhe organizimet e ndryshme cilat mundohem t'i bëj së bashku me trinjët e qytetit. Në anën tjetër, pasioni im, ndoshta i panjohur për shumicën, është kuzhina, ajo që më relakson më së shumti, dhe muzika, pa tjetër. Po, faleminderit për këto njohuri që na dhe në përsa i përket asaj që si të personifikon, në fakt, ashtu si që përmende. Por, është një karakteristik, do me thonë, në zakonisht në shoqërinë tonë, jemi mësuar që fëmijët të qanë dhe të mos shkojnë në shkollë, do me thonë të këti pas ka ndodhe dhe kundërta, mirë po është e bukur edhe shpresoj që të jetë një mësim edhe për ata më të rritë të cilët në ndjekin, edhe për prindërit, do me thonë se si duhet të qojnë në shkollë fëmijët e tyre, pas ka do me thonë edhe kështu njërës në shoqërinë tonë, edhe kështu fëmijësh në shoqërinë tonë që dëshirojnë të shkojnë në shkollë edhe para kohë. Në fakt, Ariana, më patar shumë inat se ishim në foshnjore dhe psikologja u a dha gjithve testin, mua ma mori pas, sepse tha i shumë e vogël, dhe unë qava nga inati, pëse ma mori vetë mu, nuk ishtë ndoshta ajo tendenca për t'hy në shkollë absolutisht, po fmi na qorë që fmi. Shumë bukur është një inat në të mirë, besoj. Edhe, ndaj dhe ka arritur këtu ku je me shkollimin tënë. Kurimi të këtë shqa e shkollimit, Arlinda, do të një pak të ndalimi tek një periud që si pas me është periuda me bukur, do thoja gjatë gjithë jetës, është koha e studimeve, është periuda kur ne, do me thënë, studiojmë, kam pasur në një ngjarje karakteristike të kësaj kohë dhe si do kishte mundur të përshkruash këtë kohë? Në fakt, Ariana, për mu studimet nuk kanë qenë periuda ma e bukur, për kundra zi kanë qenë periuda më sfiduese njëtë, përshkak se ndërmora një hap pak më dëvështirë për të studuar në fakultetin juridik të Universitetit Shën Kirilli dhe Metodit, dhe si gjithë jetë është në gjuhën Macedone, ndërsa unë nuk isha fare një uri
paraqiu edhe për kundër faktit se jetoj në kryeqytetin e këtij vendi, por getoizimi i shoqërisë tonë ka ndikuar në atë formë që ne mos kemi kontakt me fëmijë të nacionaliteteve tjera dhe në këtë formë të mos e dim edhe gjuhën zyrtare të vendit. Dhe ja vendosa vetës këtë sfidë për arsye se insistoja në kualitet dhe gjithmonë e kam pasur si model, normal, si çdo fëmijë, model e kisha babin, duke i lakmuar një urit e tij, edhe unë vendosa që të studioj pikrisht në këtë drejtim dhe në atë universitet, në atë fakultet. Dhe si till kam hasur në sfida të jashtëzakonshme, në probleme të jashtëzakonshme, dhe nëse do që të kujtoj ndonjë moment interesant, kuptohet mos i demoralizoj tani studentët e ri, ka qenë një moment kur ishin javët e para në studime dhe ishin në orën e lëndës së ekonomisë dhe profesori vizatoi një detyrë dhe po kërkonte zgjidhjen. Në fakt unë i lexoja materialet paraprakisht në shtëpi që ta kem më të lehtë ti kuptoj profesorët në ligjërata dhe po e dija përgjigjen në fakt. E shoh se askush tjetër nuk përgjigjet, unë jo se dija ta them maqedonisht dhe i kthem koleges time, ne ishim fëmijë afgan, uleshim në rresht parë edhe pse kishim problem me gjuhën. Unë po i tregoj asaj përgjigjen dhe profesori më shef duke bërë faktikisht lëvizjen e kurbës me dorën time dhe tha po kolege urdhra dhe unë atë moment kam bet. Në anën tjetër ishte presioni që 150 veti kanë syt nga ti, në anën tjetër shikimi dhe besimi i profesorit dhe unë i them, po nuk di ta them, maqedonisht. Mirë të thuaj ashtu si di dhe unë mes të amfiteatrit fillova të flas shqip, kuptohet që nuk më kuptonte askush. Edhe profesori mbeti, ma dha silografin, dha mirë, dilë dhe vizatoj atë që do në të apërgjigjër, sepse nuk arim të të kuptojmë. Po, në basi që e bëra detyrën në drast, nëse mund të them, nuk e di se si e kam gjetur vendin për të ullur më pas të karigja ime, për shkakt presionit ashtë madhe dhe ati momentet që nuk ishte i zakon shumë për mua, sepse ishe mësuar me zonën e konfortit për të shprehur bukur në gjuhën tonë dhe për e të parë përballemi me një situatë që nuk është ndoshta shumë komode për neve. Dhe një ngjarje tjetër që tash po më kujtohet, ka qenë gjithashtu me vështirësit e mija në të folur, kur për shkak të gabimeve të mija në gjuhën maqedona, se profesori më ka pytur në gjuhën franceze, jo se unë e di atë gjuhë, por me qëllimin që të më demoralizon dhe të më prull më tepër për para studentve, por këto elemente dhe këto ngjarje për mua as pak nuk kanë qenë dekurajuese. Ndoshta për momentin po, por më pas janë kthyer në një forcë dhe në fakt kjo është edhe moto ime gjatë gjithë jetës, gjithçka duhet kthyer në forcë, qoftë edhe brylat, qoftë edhe ato tendencat për të përulur para tjerëve, gjithçka duhet kthyer në forcë dhe duhet vazhduar përpara sepse kjo është jeta. Po, një ilustrim mjaft i bukur i një ngjarje, njëkohësisht një mesazh shumë të fortë për mbantën e vetes, shpresoj që shikuesit ta marrin këtë mesazh dhe të motivohen më tepër për të vazhduar në këtë drejtim. Përmendit që ke studuar juridikën apo drejtsin, se që ke marrë shembull edhe të atin, ka qenë, do me thonë, në shkak, pse ka studuar babai, të studioni dhe ju? Si që përmenda, fëmiu e merë modelin e parë që e ka në shtëpi. Pikrisht. Edhe pse këto pasionet e tjera, si skena, si poezia, gogja herët janë shfaqur tek unë, por unë jam rritur me idenë se do të bëhem juriste. Edhe gjithmonë kur më ka pyetur mësuesja në shkollë, çka do bëhesh kur të rritesh, përgjigjja ime vetëm ka qenë juriste. Ndoshta sepse lakmoja mënyrë absolute njohurinë e thellë të babit, si dintaj t'jep të përgjigje për çdo çështje, kur shikonim lajmet unë e pyesja për terme dhaj mi tregonte dhe ende më mirë mbaj mend definicionet e babit se sa definicionet që i kam mësuar në fakultet tash të voni, sepse kanë qenë më të ngrohta ato ai kontakt dhe shumë ka lindë edhe mu dashuria për të vazhduar juridikun edhe pse babi ka qenë shumë kundër kësaj ideje, kam pretenduar që unë do të bëhem mjeke, por nuk ndodhi ajo, dëshira e tyre nuk ka qenë që unë të anoj nga arti, por pasionit askush nuk i vë gardhë, kështu që asun s'ka mund t'i vë. Po, do me thënë, nuk shpreson që të ardhme të punosh si juriste ose si avokate? Jeta, nuk i dihet, në fakt, ne mund të bëjmë plane për jetën, por nga njëherë jeta në hapë rrugë të reja që nuk është se nga bëjmë penges për ëndra të ardhmes, por për kundra zi, janë ndoshta rrugë
më të leta për të arritur aty ku, ku edhe vetë dëshiron. Nuk mund të them se s'do të punoj asnjëherë si avokat apo avokate jo se jo, se nuk e kam pasur qëllimin asnjëherë që të bëhem avokate, por në sferën e drejtësisë besoj që në një kohë do t'jap edhe unë kontributin tim. Pa. Arlinda, do të doja tani të kaloj në një këndvështrim tjetër. Të flasim pak për shkrimet. Dim pa. Që ke shumë shkrime, poezi, mund të na theksosh, të na tregosh ato hapat e parë apo fillet e para drejt shkrimeve, cilat ishin shkrimet e para, do thoja, të botuara me siguri në revista shkollore atëherë. Sa e që më bëhet kjo pyetje, e para gjithë që më vjen ndërmend është mësuesja ime, një pedagoge mrekullueshme, mësuesja Afërdita Saracini, e cila ka pasur metodat e saj perfekte të pedagogjisë për t'i zbuluar talentet dhe për të nxitur aktivitetet të mbara tek ne. Ka qenë detyrë shtëpie që ne të shkruajmë nga një vjersh në shpi, unë më parë nuk isha provuar, më thënë me iniciativën e mësuesës, unë provova të shkruaj një dy strofsh, dhe kur e ledzoha pas taj në klasë, në kura imi mësuesës ishte aq i madh, sa që unë nuk mundat të ndahem, më dhajtë shumë fuqi, sa që unë vazhdimisht pas taj kam shkruar, dhe këto kanë qenë hapat e mi të parë, më pas më ka takuar me shkrimtaren e madhe punëtërie, Muqa Ziba, e cila gjithashtu e ka vequar talentin tim dhe ka qenë një kurajo e fort për mua. Botimet e para sigurisht se kanë qenë për ato revistat për fëmi, si Gzimi, Fatosi, ka pasur disa poezi dhe një tregim që është botuar në atë kohë, por zyrtarisht, unë e kam trumpetuar poezin, ose kam përshfaq poezin në shkollë të mesme, në vitin e dytë të shkollës mesme, më saksisht, kur edhe fillova të publikoj në Facebook, sepse vinte kulturore të tila në atë kohë nuk ishte fare, dhe Facebooku ishte mënyra vetme për të treguar, për t'ju treguar njerëzve se çfarë realishti prodhon, nëse mund ta themi. Dhe këto kanë qenë hapat e mi të parë. Po. Arlinda, kur përmendem mësuesen e parë, më duket që në të mos gabofsha, ke pasur edhe mysafire apo të ftuar në emisionin tënd, të nuk më kujtohet për arsimtaren jo, Afërdita ose Punëtërie. Ka qenë arsimtarja Punëtërie Muqa Ziba. Ariana, unë kam pas shumë fat njët. Realisht, gjatë gjithë shkollimit tim, për rreth meje kam pasur pedagog shumë të fuqishëm që e kanë orientuar mirë çdo talent ose çdo ambicie timen. Pas mësuesës Afërdita, unë kam pas për mësueset letërsis shkrimtaren Punëtërie Muqa Ziba, e cila gjithmonë e ka ngritë ose ka admiru dëshirën time për lexim, dëshirën time për shkrim, dhe gjithmonë ka qenë një kurajo e fort për mua. Po, arsimtarën Punëtërie kam pasur në emision, në një këndvështrim krejt tjetër, kemi ndarë disa momente dhe besoj që do të ngelet një nga kujtime tona më të bukra. Bukra, po. Fakt është një ndryshim pozicionesh në atë me, sepse të më thënë ti je tani ajo që duhet ja bësh pyetjet arsimtarës, ndërka që në një kohë më të hershme ajo të ka pyetur ty për gjërat tilla. Mirë, po mbi gjitha është ndjenjë krenarisë, është privilegj. Ishte kënaqësi, besoj një moment që nuk do ta haroj asnjëherë. Po, vërtet na ka rastisur edhe neve që ta ndjekim atë emision. Flasim pak për inspirimin. Domethënë për të shkruar një shkrim, është inspirim i momentit që ndodh, dhe në qoftë se ndodh në një moment të papërshtatshëm, do thojë apo në një vend ku nuk e flet dhe laps si gjendesh, si e menaxhon situatën. Rrof teknologjia, Ariana. Tash gjithë kemi smartphone-at, edhe në rastin se nuk na gjendet një fletë dhe një laps, lirisht mund të shkruajmë telefon, madje mund të them që shumicën e poezive kam shkruar aty, sepse frymëzimi, siç e përmend, dhe vjen në momente të ndryshme, atëherë edhe kur nuk ke fari i përgatitur dhe duhet gjesh një mënyrë për ta dokumentuar atë, sepse nëse e lën frymëzimin në atë shpresën se okay, do ta shkruaj pak më vonë, ti mbaj mend vargjet, nuk do të jetë goditja e njëjtë emocionale. Edhe nëse ke mbajtur mend atë varg që të ka ardhur në kokë, kur e shkruan pas një kohë nuk është goditja e njëjtë dhe nuk del rezultati i njëjtë. Përndryshe, mua më frymëzon gjithçka e bukur. Mendoj se çdo dukuri, gjithçka që shohim rreth vetes, ne e përjetojmë pak më ndryshe. Ne që kemi këtë intuitën për të shkruar, e përjetojmë pak më thellë, e përjetojmë ndoshta pak më tepër se sa ç'është normale të përjetohet një ngjarje e zakonshme. Ja po e tregoj për kuriozitet, një ditë isha në balkonin e shtëpisë dhe shoh një zog që e kishte gjithë qiellin të lirë për ta shfrytzuar, për të fluturuar, dhe vajti u fut të një vrim shumë e vogël në murin e fqiut. Dhe unë e përjetova në fakt shumë thellë këtë
këtë ngjarje që ndodhi para syve të mi, ta kesh gjitha qiell, të lirë dhe të futesh vetë në një vrim errësire. Në fakt, kjo tregon se edhe ne njerëzit nganjëherë kemi mundësi të mëdha para vetes, por kurioziteti na bën që të humbim gjërat e mëdha në jetë duke u bërë thjesht kurioz për gjërat pa rëndësishme. Dhe domethënë, ja, çdo fenomen të ndryshëm në jetë ne e shohim me një dozë pak më të madhe emocionale dhe kështu na del pastaj në varg ose në poezi. Nuk mund të gënjej dhe them se vetëm e bukura më frymëzon. Pa dyshim vlen ajo thënja më jep një dhimbje që të t'jap një kryevepër, edhe gjërat që na prekin emocionalisht, që na lëndojnë, dhimbja, gjithashtu krijohet frymëzim, por unë mundohem të paktën që ngaj emocion i keq ose ngaj emocion jo i këndshëm, mesazhi i poezisë në fund të jetë pozitiv, të nxjerrët diçka, gjithçka të kthehet në fortë, apo kthehem prapë tek motoja ime e jetës, gjithçka të kthehet në fortë, sepse edhe Pablo Neruda ka shkruar në një amulli sociale poezinë kryevepër të letërsisë, poezinë në mundsh, por mbetet ende poezia më e fuqishme edhe pse tregon një realitet shumë të hidhur, ajo mbetet poezia më frymëzuese e gjithë kohrave. Pikrisht. Ndërka që tani do doja pak të flasim për çështjen e kamerave. Do me thonë, zakonisht kur kam tëftuar në emision që nuk kanë shumë përvoj me kamerat, të tregoj sinqerisht që jam pak në siklete dhe unë, sepse dhe rizat në baroj emisioni mos val kanë stresin, emocionin për para kamerave. Por ti dim që edhe që si e vogël ke larguar, do me thonë, këtë drojen e tilë, por mbi gjitha tani edhe kur je pjesë pikrisht këtyre ekraneve. Do doja pak ndalem tek emisioni yt, motiv, si erdhi nga ideja deri tek realizimi një projekti të tillë, që është të përgëzoj është një punë shumë e mirë. Faleminderit shumë Mariana dhe besoj që është ngjësi shumë e mirë për një kolege nga një televizion tjetër e vlerëson projektin televiziv nga një shtëpi tjetër mediatike. Kjo tregon një fisnikëri dhe një bujari, sepse duhet lënë ana çdo xhelozi dhe çdo urrejtje. Jemi 2 milion popull, po kam frikë se do përgjysmohemi nga urrejtja, do e ham një ditë njëri tjetrin. Kur jemi tek çështja e kamerave, në fakt unë qysh në veçli e kam hequr frikën nga publiku, për shkak se qysh në mosh shumë të vogël, mos gabofsha në moshën 8 ose 9 vjeçare, kam qenë dhe pjesë e trupës teatrore të fëmijëve në qendrën teatrore për fëmijë, pastaj një 10 ose 12 vite si recitatore, shumë aktive edhe në sferën e aktrimit. Për moderim nuk i vinte dot koha, se o isha duke këndu në skenë, o isha duke recituar dhe për moderimin nuk më vinte koha, por e kisha mësuar lidhjen me publikun. Qysh edhe në shkollë fillore isha gjithmonë ajo kloçka që i mblidhte të gjithë, ose ishte ajo që mbante fjalime, i organizonte projektet, kështu që komunikimi me publiku nuk ka qenë fare problem. Por komunikimi me kamerën pastaj u bë goxha problem për mua, për shkak se isha mësuar ta kem publikun parasysh. Isha mësuar të krijoj lidhjen direkte me publikun dhe kamera më dukej shumë abstrakte. Madje kur duhesh të ta filloj emisionin dhe ti drejtohen vetëm kamerës, unë gaboja vetëm nga ideja se s'mund ta perceptoja thjesht ta kem një kamerë, më duke sikur po thjesht nuk është diçka reale, sepse isha mësuar ta kem publikun aty dhe të krijoj atë ngrohtësinë, emocionin real me publikun, por edhe kjo besoj me kohën do të përmirësohet dhe do të më kalon, edhe kjo se s'ka kaluar ende. Është gjithmonë ajo ndjesia, ajo frika kur ndizet ajo drita e kuqe te kamera. Mendoj që do kemi probleme kur fillojmë mos të kemi emocione. Pa. Emocione duhet kemi gjithmonë, sepse ajo emocion a bën që të kemi respekt edhe konsiderat për publikun. Në rrasë se nuk e kemi atë, atër do të fillojmë të neglizhojmë dhe ndoshta do të cilëmi si kun shpi, që nuk nga ka hije si fityra ndoshta të ekranit. E kur jemi tek emisioni motiv, ka qenë një frymëzim që ka ardhur me kohën. Ishija të rindë bashkëmoshatarët e mi në një amulli sociale, në një, mos ta them depresion, por me se cilin që takoheshe, edhe nëse ishte i suksesshëm në studime, nuk e kishte qartë rrugën nga do ecë. Kjo për shkak edhe të kushteve politike, sociale, në vendin tonë, e kështu me ratë. Dhe madje kur ju flisje për një storje suksesi, për një njeri që ka arritur me këmbët e veta, gjithë ishin ta ati mendimit se nuk ka mundësi. Te ne o
duhet i biesh rrugës së shtrembër për të arritur në sukses, ose nuk ke mundësi të bëhesh i suksesshëm. Dhe kështu vendosa që të krijoj pikrisht emisionin Motiv, që do të jetë me rrëfime motivuese nga personalitetet që mbi këmbët e veta kanë arritur suksesin, mbi këmbët e veta duke shkelur në përgjembat e ndryshme në rrugën e suksesit që nuk është asnjëherë shtruar, e lëmuar, e asfaltuar, është gjithmonë me shumë gropa e me shumë gjemba, që ata realisht të tregojnë se cila është rruga e suksesit dhe çfarë sfida në për çfarë gjëra kanë kaluar që t'jenë edhe kurajo, le t'jetë një histori reale që do t'i inkurajoj të rinjt, të rinjt e vendit. Dhe kështu bën një sezon me 35 emisione, me 35 personalitete që me të vërtet kanë qenë shumë frymëzues fillimisht për mua, e më pas besoj edhe për ata që e kanë ndjekur e ka arritur edhe emisioni efektin e vetë. Mbi gjitha, do me thënë, si poete, si me profesionet të ndryshme, me aktivitetet të ndryshme, por do doja pak më tepër të ndalem të këtë çështja e medjave, do me thënë, të pëlqen tani që je pjesë e ekranit ose je penduar për këtë fakt? Jo, absolutisht nuk jam penduar, në fakt ka qenë një mundësi që më është ofruar dhe gjatë gjithë jetës time kam pranuar çdo lloj sfide. Nuk mund të jetoj në një monotoni, duke bërë vetëm një gjë. Jam mësuar të bëj gjëra të ndryshme një njëjtën kohë dhe kjo përkundrazi nuk më lodh, më shkakton energji edhe më të madhe. Dhe në momentin që mua më ofrua të punoj në media, thash wow, pse jo? Do ke mundësi që të jem prap afër të rinve, sepse gjatë shkollimit mesëm edhe aty fillor unë isha edhe lidere në disa organizime, por gjithashtu isha edhe bashkëthemeluese e dy organizatave shumë të rëndësishme në atë kohë Unionit të nxënësve të shkollës time, Unikot, po më pas edhe të lidhjes nxënësve shqiptar, më pas kam qenë një shkurtimisht pjesë e formimit të Unionit Studentor Shqiptar dhe isha mësuar të jem në kontakt të vazhdueshëm me të rinë nga gjitha shkolla dhe të njoh të gjithë. Dhe gjatë studimeve kuptohet që nuk mbaheshin gjitha bashkë dhe pak u largoha ndoshta nga jeta më aktive me të rinj dhe ekrani më ofroi sërish të jesh pjesë e të rinjve. Absolutisht më ofroi sërish dhe besoj është një mundësi shumë e mirë dhe diçka që do të mbetet e vulosur edhe në CV-n time, por edhe në kujtesë. Po, qenë kemi njëjtë në këtë drejtim, faktit dhe mua më pengon ajo rutina, të thoja, ti thosh të punosh në një zyrë edhe pa mos pasur aktivitete apo lidhje pak më të ngushta edhe me të tjere të shëqirin bë gjitha. Kurimi këtu të këtështë e aktiviteteve, është një aktivitet që ke qenë organizatore, gjithashtu ke pasur edhe asistente nisin, vargje në veran titulojt, një ide që më ka pëlqyer shumë edhe që të përgëzoj gjithashtu edhe për këtë punë që e bën. Më thuaj pak më tepër në këtë drejtim, do më thënë, si ishin përshtypjet e atyre që morën pjesë, si arritet ti ftosh dhe ti mbledhish, dim që ishte kohë e pushimeve mbi gjitha, si arritet që ti mbledhish gjitha të shkrimtarë të rinj në një organizim të tillë? Vargja në verandë është një vazhdimësi aktiviteteve të shumta që ne kemi bërë për vite me radhë, aktiviteteve letrare, kam fjallën, duke e parë si një munges në vendin tonë dhe një munges hapsire për të shprehur të rinjt. Në vitin e dytë të shkollës mesme, unë e formova edhe grupin letrar të shkollës time, me kundërshtime të fuqishme sepse ishte shkollë ekonomike juridike që ana duhet grupi letrar. Por doli që edhe aty kishte pasur talenta shumë, filluan bashkëpunimin edhe me grupet letrare të shkollave tjera dhe kështu filluan lidhjet njohja e talentave të reja, potencialeve të reja. Gjithashtu pjesëmarrja ime nëpër festivalet ndryshme qoftë Kosovë, qoftë në Maqedoni, më ka bërë që të njoh pothuajse gjithë talentët e ri të shkrimit në vendin tonë. Dhe e kisha shumë të lehtë në këtë formë që të organizoja individualisht, pa financa, pa organizime formale, sepse poezia nuk duron protokoll, e përsëris dhe do të arri përsëris vazhdimisht, poezia nuk duron protokoll, nëse duan të rinë, mund të mblidhen edhe në një obor dhe të ledzojnë poezi dhe të knaqen, sepse ajo është efekti reali një takimi letrar dhe kemi organizuar goxha shpesh takime letrare, duke ndruar gjithmonë konceptin për të mos shkaktuar monotoni dhe për të mos krijuar ndoshta frikën e një evenimenti shumë formal të këtrinjët. Letë jetë atmosferë sa me hapur që letë kenë guximin që të vinë dhe të paraciten. Vargjën në verandë erdi pak vonë. Neve kishim gati një vit ose një vit e gjysëm që unë nuk i kisha të buar të rinjët e gjitha gjyteteve për
për të takuar me poezin, por definitivisht ishte koha, ishte vera, s'kishim qatë bëjmë tjetër edhe, okej, hajde të organizojmë një mbrëmje letrare, një ndej poetike për trinj, e tituluam Vargje në Verandë, sepse donim që tjetë në ambientën e jashtëm të librarisë të qarshisë, në mënyrë që edhe ata që nuk e duan poezin, do mos do, a ditë po kaluan nga qarshia, do dëgjonim poezi, është forma e artit të rrugës që në fakt është vjen shumë afër njerëzve, nuk e pret publikun që të vjen kjo lloj arti, por përkundrazi shkon vetë tek publiku. Dhe kjo ishte ideja, më pas një gjë që ka karakterizuar këtë eveniment, ka qenë se nuk i kanë lexuar poezitë veta, ne ju kemi bërë një lojë, në faktikisht nuk kanë qenë njoftuar për këtë gjë, në mënyrë që ata të futen në lëkurën artistike të njëri tjetrit, neve kemi si 10 lule, 10 rëndafila, kemi lidhur nga një poezi në to, dhe kështu që ata kanë qenë të detyruar të marri një lule, dhe duke mos e ditur se poezia e kujt është faktikisht e fshirë të klulja, lullën ja kanë dhuruar autorit, ndërsa poezinë kanë ledzuar dhe kanë bartur me vete. Kjo është një mënyrë shumë e mirë që ata të afrohen sa më shumë të kenë kontakte me vete, por gjithashtu edhe të mbajnë si një kujtim poezinë e tjetëri dhe jo ta kenë gjithë vëmendje tek poezia e tyre. Po, kjo është edhe me bukura një befasim mjaft të këndshme, besoj ka qenë edhe për shkrimtarët e ri që kanë marrë pjesë atë natë. Në fakt tani do doja pak të kaloj tek çmimet. Padyshim gjithë ky mund është e pamundur që të mos kurorzohet edhe me suksese. Do doja pak të flasim për çmimet që ke marrë. Doja të fillojmë domethënë nga fundi. Citoj çmimin special medaljoni i mallit poetik të Kosovës në edicionin e 5 të festivalit organizuar nga Shoqata e Shkrimtarëve të Kosovës. Na flit pak për këtë çmim dhe për këtë festival me gjitha. Duke mos i neglizhuar çmime të tjera, se cila ka pasur vlerën e vetë dhe ka, vazhdo të ketë vlerën e vetë, por këtë çmim për mua është shumë i rëndësishëm dhe është ndoshta edhe më i veçanti. Për shkak se poezia ime dhe talenti im u vlerësua në një aktivitet me mbi 100 poet nga gjitha trevat shqiptare, duke filluar nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, por edhe diaspora, poet nga gjitha vendet, dhe është një aktivitet shumë serioz, një festival që, si që përmende, është viti 5 që organizohet, quhet Malli Poetik i Kosovës, dhe unë këtë herë shkoa me ftesë të organizatorit, herën e parë kisha konkuruar, këtë herë isha me ftesë, dhe është me të vërtet një kënaqësi e madhe, një ndiri madh të jesh në mesin e poetëve të gjitha trojeve shqiptare. Takosh personalitete që shkruajnë shumë bukur se ti, sepse normalisht unë jam ende shumë e njohur, shumë e re në këtë art, ndërsa ata e kanë pjekur edhe shpirtin, por e kanë pjekur edhe poezinë. Dhe me të vërtet ishte privilegj për mua. Çmimi medaljoni i mallit poetik, që mban vulën e profesoreshës Hava Shala Qyçala, tashmë e ndjerë, një nga albanologet më të shuar të Fakultetit Filologjik të Prishtinës, dhe kjo çmim dahet, kuptohet në ndërim të saj, dhe është nder për mua që të mbaj një çmim që mbart vulën dhe emrin e saj. U vlerësova nga juria dhe nga organizatori, edhe pse po presupozoj që isha më e reja në konkurim, isha më e vogla në atë festival dhe natyrisht është një privilegj shumë i madh për mua. Po, Arlinda, përmendëm pak më herët çështjen, do të thënë që nga fëmijëria ke filluar të merresh me shkrimë, përmendëm edhe mësueset e para. Por cilët kanë qenë, do thoja, ato lëvdatat, sugjerimet, kritikat mbase dhe kush kanë qenë ato iniciatorët e parë, do të thënë që të kanë mbështetur në këtë drejtim që të arrish të bëhesh në të ardhmen një shkrimtare madhe? Kuraja e parë, siç e përmenda, ka qenë nga mësuesja, pastaj pata fatin që ta kem rrugtare një profesorish arsimtare në punëtorie Muqa Ziba. Një element tjetër shumë i rëndësishëm në jetën time është se nënën e kam gjuhëtare, ish arsimtare e gjuhës Shqipe dhe ajo gjithmonë më ka sugjeruar edhe për lexim, por edhe për shkrim, edhe pse asnjëherë familja ime nuk e ka trumpetuar suksesin tim. Nuk, për asnjë sukses nuk për kanë thënë kja rritur shumë, ose për kontra zibavi ka qenë gjithmonë ai që e ka minimizuar çdo sukses timin në mënyrë që të më krijon bindjen se nuk e kam prek qjelin. Nëse kam bërë një dramë në moshën 16 vjeqare cila ka dalë në skenën e teatrit, nuk do të thotë që jam bërë regjisore. Nëse kam bërë një libër, nuk do të thotë që Alinda është bërë poete. Këtë vetim a ka mësuar babi dhe për këtë e falemderoj, edhe pse në atë moshë më është dukur ndoshta që nuk po më përkrahin, po përkundrazi më kanë mësuar një gjë të madhe, një jetë që mos
mos t'ju hypi krave dhe të fluturojnë nëse kam pasur suksese minimale dhe mos t'i ve vetes tituj që nuk më takojnë. Familia nuk ka qenë ndoshta edhe aq kurajuese, por njerëzit për rreth patjetër se po. Kam pasur një shoqëri gjithmonë perfekte, që gjithmonë ka përkra maksimalisht, ma dje mund të them që gjithmonë poezit pasi që i shkruaj, unë ja dërgoj dy personave shumë të rëndësishëm për mu, profesorishës pasionare Aslanaj, që kam tashmë mike, edhe miku tim shumë të shtrejt guximit, që në fakt të dytë m'japin kritika reale, vlerësime reale, dhe asnjëherë nuk më thonë për një poezi që është wow, nëse nuk është wow, realisht. Dhe normalisht, inkurajime tjera ka ndodhur edhe nga çmimet që kam marr, ka disa çmime. Po, nëse që kam marr deri më tani, përpara medaljonit të mallit poetik të Kosovës, ishte gjithashtu një çmim shumë i rëndësishëm, çmimi Sefer Selimi, në çmimi i parë Sefer Selimi në konkursin letrar për ditën e poezisë në Gostivar. Gjithashtu një çmim tjetër i rëndësishëm ka qenë edhe çmimi nga konkursi poetik i organizuar nga Fondacioni Dauti, ku gjithashtu ka qenë një konkurs me strimve. Një çmim tjetër i rëndësishëm për mua është edhe çmimi Filolet, që është marrë në një konkurs poetik i realizuar online në Zvicër. Çmim tjetër në poezi është edhe një poezi me një poezi tjetër që kam konkuruar në Poetry Slam këtu në Tetov. Çmime të tjera tash nuk po më vijnë ndërmend, po ka pjesëmarrje të shumta dhe disa nga festivalet që uni kam për zemër dhe kam shumë të rëndësishme dhe gjithmonë i vizitoj, është edhe takimet e poeteshave shqiptare, është festivali më prestigjioz i poezisë për shkrimtare femra dhe është tradicional, tashmë ka 35 vite që mbahet dhe për mua ka qenë privilegj që fillimisht të futem konkurim me poetet e tjera. Më falni që po them konkurim, nuk e shoh asnjëherë poezinë si konkurrencë, përkundrazi edhe takimet letrare i shoh si një afrim me muzat e reja, por ja, kam mbetur t'i thuhet konkurs dhe duhet thënë konkurs, por realisht i shoh me shpirt shumë artistik edhe me pozitivitet shumë të madh. Po. Për gjitha çmimet, për gjitha pjesëmarrjet ne të urojmë edhe të përzojmë. Faleminderit shumë. Kur jemi tek çështja e leximit, dim që kjo oratorika që e këndshme, vjen pas një leximi shumë të gjerë, do thoja. Nuk flas tani për literaturën shkollore që e kemi të patjetërsueshme apo të domosdoshme. Më intereson sa lexon Arlinda, jam shumë e bindur në atë se nuk të zesh gjumi pa lexuar ndonjë faqe të ndonjë romani apo ndonjë libri tjetër, por gjithashtu më intereson cili është libri që momentalisht e lexon. Po, Arjana, me që po përmendim çmimet, nëse më lejon, se është një çmim shumë i rëndësishëm për mua, edhe përmend oratorin, është çmimi i parë në oratori në mesin e gjithë nxënësve të shkollave të mesme kur isha maturante. Ka qenë një çmim shumë i rëndësishëm për mua dhe vazhdon të mbetet si një sukses që ndoshta i vetmi që e quaj sukses. Po, libra lexoj, edhe pse kohëve të fundit shumë pak, për shkak se literatura e fakultetit në fakt ma vodhi gjithë kohën dhe interesimin për libra të tjerë, për shkak se ishte shumë e lodhshme, ishte shumë impenjuese, dhe kohëve të fundit, mendoj viteve të fundit, kam qenë shumë pasive në lexim. Ndërsa më parë, momenti më i lumtur i jetës ishte momenti kur bëheshte data një shtator dhe do të pyeste kujdestari ose mësues sa libra ke lexuar dhe ti me shumë krenari do thoshe 10 ose 15. Edhe leximin e kam pas gjithmonë pasion. Ka ardhur natyrshëm, pastaj e ka përforcuar në ana me sugjerimet e saja. Ndërsa së vonmi, më saktësisht këtë verë, ju ktheva sërish këtij pasioni. Këtë verë kam lexuar 3 libra, nëse nuk po gaboj, sepse aktualisht e ndërprejon, nuk po lexoj një tri, sepse më kam mbet syrit e një libër që e pash në Vlorë dhe derisa ta gjej atë, nuk mund të krijoj një lidhje me libër të ri, më kam mbet dashrinë shikim të parë, po kohë të fundit po shoh më shumë filma, janë edhe ato një dozë mirë artit e frymëzimit e kështu me radhë. Arlin, cila është porosia, me qenë se përmendëm fortën që në fillim dhe mesajin besoj që në fillim të emisionit e ke dhëmë, por cila të ishte porosia për të rinjët, apo për të pasur, do thoja, një jetë më të mirë, më kualitative, më cilësore, cila është porosia si pasimës? Po, Arjana, edhe njerë të falimdroj shumë për këta apsirë televizive që ma dhe, unë kam dy moto një jetën time dhe ato dy moto do doja t'i ndaj me gjithë, ju vetëm të rinjë, po me gjithë njerëzit që në ndjekin edhe ata që më pas do të kenë mundësit në ndjeke në YouTube. Motën time të parë, vetëse e përmenda gjithë shka këthej në forcë, dhe motëja tjetër e imja
është dilja jashtë mureve se jeta është e bukur. Qofshin mure vizuale, qofshin mure që ne i krijojmë vetë në psikën tonë, qofshin mure të komplekseve. Nuk di, çdo lloj muri, edhe frika është mur. Le dalin nga muret sepse jeta është shumë e bukur dhe bëhet edhe më e bukur momentin që i thën muret dhe del nga monotonia e jetës, nga frikat, provon gjëra të bukura, provon gjëra të reja sepse kjo është jeta në fakt. Po edhe nuk do kishte thënje më të bukur apo mesazh më të bukur për të përmbyllur këtë bisedë kaq të këndshme. Arlind, vërtet ishte një kënaqësi që ishte pjesë e misionit tim, na ke dëruar shumë me prezencën tënde. Ishte kënaqësi edhe për mua dhe nëse ke edhe 1 minutë kohë, më fal, do doja të bëj një përshëndetje sepse nuk kemi larg shkupet Tov, edhe kam edhe unë disa njerëz të rëndësishëm në këtë qytet që do doja t'ju fali pak minuta televizive dhe t'i përshëndes, ndryshe ju mbetet hatri. Do doja të përshëndes një familje shumë fisnike dhe shumë bojare që gjithmonë më mirëpret këtu në Tetovësh, familja Ceka. Më saktësisht hallën time dua ta përshëndes shumë dhe ta përqafoj këtu nga ekrani, do ta përqafoj edhe më pas edhe live. Gjithashtu do doja ta përshëndes Yllin, një fëmijë arzakonshëm që unë dua shumë. Edhe një urat tjetër e kam për një mike time, e cila sot ka një garë shumë të rëndësishme, është femra e parë në historinë e Maqedonisë që na përfaqëson neve në garat në Rio, dhe është atletja Drita Islame, sot do ta ketë garën e saj dhe shpresoj që të del me sa më shumë sukses. Ne jemi krenare me të, edhe për skaj çdo gjëje, edhe nëse nuk do të shkon gara shumë jeneve që tash jemi shumë të mburur me suksesin e saj. Kështu që Drita të uroj shumë sukses edhe uroj që të na kthesh me medalje, pse jo. Patyshim, bashkangjitemi dhe ne urimit tuaj dhe përshëndetjeve. Faleminderit edhe një herë Linda. Mariana. Kështë knasi. Pra të ndëruar, ka qenë kjo rubrika me tëftuarën, ishte personaliteti i radhës dhe një biset një aftë këndshme me shkrimtaren apo poeten shumë të këndshme Arlinda Baftiu. I vazhdojni dhe më tutje më pasë në gjesit.